Ishte një zanë vogël që ishte shumë interesuar për muzikën dhe jetonte në pyllin e zanave me emrin Lili. Shkohën e lirë, ajo kërcente dhe këndonte me krijesa magjike në pyll. Një ditë, ndërsa Lili ishte duke luajtur, ajo mori papritur një ftesë për të marrë pjesë në ceremoninë në zgjedhje e mbretëreshës së radhës, e cila ishte vetëm për pasardhësin e mundshëm. Lili uftua të këndonte për pasardhësen e re të dritës përpara gjithë popullit. Edhe pse Lilit nuk i pëlqenin vendet e mbushura me njerëz, ajo pranoi, sepse nuk donte të zhgënjente pritshmëritë e të gjithëve. Ndërsa ishte në rrugë, Lili filloi të praktikonte të kënduarën së bashku me zogjt. Zëri i saj melodioz ishte aq i bukur sa një krijesë çuditshme e dëgjoi aksidentalisht dhe u hodh me tekstin e saj. Megjithatë, shfaqja e saj krijese e tronditi Lilin dhe bëri buj në ceremoninë e madhe. Kjo e zemëroi shumë Sarën, një zog femër, krenare dhe kandidatja më e mirë për fronin. Lili, çfarë po bën? Sa po e prishe ceremoninë e rëndësishme të pyllit ton? Më fal, nuk doja. Vetëm tani, pash një krijesë të çuditshme atje lart. Kështu që rastësisht, rash këtu. Çfarë krijese? Mos bëj justifikime pa kuptim. Gjithsesi duhet të ndryshkohesh për prishjen e kësaj ceremonie. Ndërsa Sara ishte gati të ngacmonte Lili, papritma sfera magjike e dritës, ruzulli që përfaqësonte pasardhësen e mbretëreshës, fluturoi drejt Lili dhe zgjodhi atë si mbretëreshën e ardhshme. Ky incident i habiti të gjithë, veçanërisht vet Lilin. Unë u zgjodha për të qenë mbretëresha e radhës, por dikush si unë, si mund ta mbaj këtë pozicion? E drejt, se do të zgjidhte sfera magjike e dritës një person të turshëm dhe të ngatës si Lili, si mbretëreshën e ardhshme? Deri më tani, sfera magjike e dritës zgjedh gjithmonë personin që ka cilësinë e një lideri të madh. Prandaj, megjithse njerëzit e shohin Lilin si introvert ose të qetë, unë besoj se Lili duhet të jetë një person i denjë që sfera magjike e dritës ta zgjedh atë si mbretëreshën e ardhshme. Sidoqoftë, Lili ishte gjithashtu e hutuar për vendimin e sferës magjike të dritës, sepse ajo e gjeti veten jo aq të talentuar sa prisnin të gjithë. Megjithatë, përpara se mbretëresha e pyllit të shpallte Lilin si pasardhësen e saj, ajo zbuloi se sfera magjike e dritës kishte disa të çara. Apo është për shkak se kjo sferë magjike e dritës është plasaritur, kështu që nuk ka magji të mjaftueshme për të zgjidhur saktë? Në fakt, kjo nuk ndikoi shumë në zgjedhjen. Ajo ka të drejtë. Ndoshta pas përplasjes, sfera magjike e dritës humbi një pjesë të dritës së përjetshme, kështu që u zgjodh personi i gabuar. Për më tepër, nëse e lëm sferën magjike të dritës të humbas dritën e përjetshme, pylli do të përshihet në errësirë. Prandaj, dua të gjej pjesën e humbur të dritës së përjetshme për të rikuperuar magjinë nga sfera dhe për të konfirmuar se kush është mbretëresha e ardhshme. Edhe unë dua të ripërcaktoj të. Mirë, nëse kjo është ajo që dëshiron, atëherë shko te ujvara magjike dhe gjej dritën e përjetshme për sferën. Më pas, Lili dhe Sara u nisën për të gjetur dritën e përjetshme. Ato fluturuan në një labirint të errët dhe u bllokuan nga gjembat gjigant. Sara fluturoi më një herë për të gjetur një rrugdalje, por edhe pemët aty riteshin gjithnjë më shpejt, duke bllokuar pamjen e Sarës. Sara ishte e zemëruar dhe përdori magjinë e saj për të djegur pemët, por ato mbeten pa dëmtuara. Sara, të lutem, ndalo. Të gjitha gjallësat kanë njëjtë. Ndaj të lutem mos i lëndo ato. Ti nuk di asgjë. Më duhet të dal nga labirinti sa më shpejt që të jetë mundur, kështu që qëndro lart meje. Ndërsa Lili ishte e mërzitur sepse nuk mund të ndalonte veprimet e Sarës, ajo papritma zbuloi se kishte breshka në pyll. Sara, ndalo. Unë kam një mënyrë për të dal nga këtu. Çfarë? Ke rrugdalje? Ka breshka që janë shumë të ngjashme me miqtë e mi. Dhe breshkave zakonisht u pëlqen të jetojnë në vende të lagështa. Nëse po, ndoshta do të na nxjerr nga labirinti dhe në ujvar. Edhe pse ishte gjysmë dyshuese, Sara e dinte gjithashtu se Lili shpesh luante me krijesat në pyll. Kështu që pranoi të ndalonte së shkatëruari pemët dhe të ndiqte Lilin. Siç pritej, ishte e falaftësive vëzhguese të Lilit që ato ja dolën të dilnin nga labirinti. Kemi arritur në ujvar magjike. E po, ti je me fat. Nëse nuk do të ishte goditja ime, nuk do të mund të shihje këto breshka të vogla. Duke mos pranuar ndihmën e Lilit, Sara vazhdoi të fluturonte pranë ujvarës, ku zoti ruante qetësinë e ardhë,
qapte derën e shpellës dhe ishte në gjumë të thellë. Zgjohu plak, më jep çelësin e vendit ku ruhet drita e përjetshme. Largo, un po fle. Oh, plak, un jam e nxitim, kështu që ti nuk mund të flesh në këtë kohë. Më jep shpejt çelësin. Në vend që ta pyeste me butësi, Sara veproi pa respekt dhe ngacmoi Zotin, duke zemëruar dhe duke rrëzuar në një qoshe. Lili ishte natyre ndrojtur dhe kur pa perëndin e zemëruar, ajo planifikoi të fshihej diku tjetër. Megjithatë, misioni i saj ishte ende të gjente dritën e përjetshme. Kështu që ajo përpoqë të merrte të gjithë guximin e saj për të kërkuar Zotin. Më fal, mund të më njoftosh? Është acaruese. Unë nuk mund të fle. Lili u mendua për një moment dhe më pas kuptoi se Zoti ishte i zemëruar, sepse ishte prishur gjumi. Kështu që e këndoi një këngë melodioze për të qetësuar gjendjen shpirtërore të tij. Zane vogël, nuk e prisja të kishe një zë kaq të bukur dhe kumbues. Po, ky është vetëm panga talenti im. Mendoj se nuk ka asgjë të veçantë. Jo, melodia e muzikës tënde është gjithashtu një avantazh i rrallë. Besoj se do të ndihmoj më shumë në të ardhmen. Dhe unë shpresoj në të ardhmen të mund të dëgjoj ende zërin tënd duke bërë jon përsëri. E tani nxito të hysh dhe të gjesh dritën e përjetshme. Faleminderit shumë. Zoti u qetësua gradualisht. U zgjeshi me kënaqësi dhe japin rrugën Lilit për të hyrë në ujvar përpara se të vazhdonte të flinte. Ndërsa Lili fluturoi në shpell, ajo pa dritën e përjetshme në largësi. Por kur ajo ishte gati të arrinte atë, Sara fluturoi sipër dhe mori dritën. Megjithatë Sara nuk mbeti e lumtur për shumë kohë, kur u sulmua pa pritur nga një krijesë. Kush jeti? Më lër të dal. Siç doli, ishte zonja Dhelpër, kujdestarja e dritës së përjetshme dhe ija që Lili pa gjatë ceremonisë së fundit. Por këtë herë, zonja Dhelpër nuk duket se ishte aq e lumtur sa herën e parë që u takuan. Ajo zemërua jashtëzakonisht shumë kur mësoj se dikush kishte marrë dritën e përjetshme të saj. Lili u përpoj të ndërynte, por zonja Dhelpër përdori magji për të larguar atë. Në atë kohë, ajo preku aksidentalisht lule dhe kristalta në shpell, duke bërë që ato të lëshonin tingu i qesharak. Kur dëgjoj muzikën, papritmas perëndia e Dhelpërs filloj të qetsohej dhe u tund nga melodia. Ashtu është, herën e parë që u takuam, Dhelpra dëgjoj zërin tim. Dhe a i emocionuar për ceu së bashku. Pastaj Lili filloj të rinte pezull për rreth, duke u përpjekur të bënte tinguj mbi lulet për të qetsuar Dhelpërën. Më në fund, zonja Dhelpër e rifitoi gëzimin dhe shkoi në shtëpinë e Lilit. Pra të pëlqen muzika ime? Pastaj do të luajmë më shumë muzikë për ty nëse e lirom i keshën time. Me të dëgjuar sugjerimin e Lilit, zonja Dhelpër poi me kokë dhe lëshoi Sarën. Dhe në ti në kohë i dha asaj dritën e përjetshme të sferës magjike. Lili, ti ke vërtetuar ndryshimi dhe pikurin të ndë për mes udhëtimi të ndë për të gjetur dritën e përjetshme. Nga aftësia për të vëzhguar dhe kuptuar tek vetbesimi dhe guximi për të kapërcyer frikën, ti ke performuar shumë mirë. Madje ke qenë tolerante dhe kundërshtarëve të tu. Prandaj, ti e kandidatja më e denjë për fronin e mbretëreshës së ardhshme. Faleminderit që më besove. Unë gjithashtu i kam zhvilluar gradualisht aftësitë e mia dhe do të vazhdoj t'i zhvilloj me besim në të ardhmen. Por pasi drita e përjetshme hyri në sferë, Sara përdori shpejt magjinë për të sulmuar Lilin dhe fluturoi për të vjedhur sferën magjike të dritës. E po, edhe nëse sfera magjike e dritës nuk më zgjedh mua si pasardhës të saj, unë do t'i heq të dy në mënyrë që askush të mos di për këtë sekret. Duke pasur fuqinë e fundit në dorë, Sara gjuajti me magji Lilin. Zonja Dhelpër u përpoq të rezistonte, por u mund. Më në fund, kur Sara ishte gati të jepte goditjen përfundimtare Lilit, zonja Dhelpër mbrojti me nxitim Lilin për të marrë mundësinë për të rifituar sferën magjike të dritës. Lili e mori shpejt sferën dhe përdori fuqinë që rrithte nëpër trupin e saj për të mposhtur Sarën. Pas kësaj, Lili shkoi me nxitim te zonja Dhelpër, por trupi i Dhelpërs u zhduk gradualisht. Dukej se zonja Dhelpër ishte zhdukur përgjithmonë. Ajo u zhndrua në shpirtin e një topi magjik të lehtë për të mbrojtur Lilin.
Lili e përqafoj e lumtur shpirtin e dhelprës me topin magjik të dritës në krah. Pas kësaj, ajo dhe dhelpra e quan Sarën përsëri në pyll dhe treguan të gjithë historinë. Topi magjik i dritës ka gjithmonë të drejtë kur zgjedh mbretëreshën e ardhshme. Kështu që unë besoj se aftësia tënde do të vazhdojë të rritet dhe ti ja vlen për këtë pozicion. Edhe unë do të bëj më të mirën për të përmbushur përgjegjësitë e mia. Duke qenë dëshmitare të përparimit të Lilit, edhe njerëzit e pyllit e bekuan me gëzim. Qatere, Lili u bë mbretëresha e re dhe krijoi një periudhë përparimi për pyllin. Lum Tyson, jam shumë krenar për ty. Mirë me qesë, baba. Tyson, është mirë që praktikon kaq shumë, por për të më trashëguar duhet bërë shumë se kaq. Ileja dhe Klonus gjithashtu, është koha që ju të bëni një stërvitje speciale. Baba, çfarë trajnimi është ky? Kush do të na mësoj? A ka i person të njëjtën forcë si ti? Ky ishte kursi i trajnimit të Filit, miku tim. Ai ishte mësuesi im dhe ishte shumë i fortë se unë. Pil do t'ju mësoj mësime thelbësore që u nevojitem për të rritur. Eison, ti e djali im i madh, po të besoj. Mos haro të mbrosh motrën tënde Ilean dhe vllajin Klonus, sa nuk jam pranë. O baba, më beso. Përshëndetje, unë jam Phil, përgjegjësi për të klasë speciale. Unë do të mësoj të gjitha njohuritë e mia. Shpresoj që të kesh sukses në të ardhmen. A janë ata vllai dhe motra e princit Tyson? Djali i zotit të famshëm të forcës, Herkulit. Ai duket kaq i zakonshëm. Djema, po vjen Tysoni. Ai është djali i Herkulit. E po, ai mori gjithë vëmendjen e tyre. Djali i Herkulit është thjesht një djalë si unë. A një hatë, është Kalum, një antar i centaurëve. A i duket i madh dhe i fort, por çfarë lidhje ka kjo me ne? Kujdes me të, duke se na ka parë shumë herë me inat. Tyson, ti je biri i zotit të forcës, po pse është kaq e dobët fuqia jote goditse? Shiko, Kalum, çfarë po bën? Idiot, ti e thjesht një djali dobë. Tyson, duhet të mëso shumë nga Kalumi. Centaurët e mi kanë lindur për artin marcial. Unë e kam mësuar që nga fëmiria, ky djalë thjesht nuk është në gjendje të arrijë nivelin tim. Ti breshk, je pa frymë tashmë, nëse je mirë, më ndiq. Kalum ka performuar shumë mirë në të gjitha lëndët, dhe djali i Herkulit është i ngadalshëm dhe kokfort, duke fokusuar vetëm në stërvitjen e tij të forcës. Kalum është shumë më mirë. Tyson, do të luftosh gjithë ditën me këtë thesër ëre? A do të provosh aftësinë tënde duke konkuruar kundër meje? Kalum, nuk dua të luftoj me ty. Çfarë ndodhi? Ke frikë? Frika sak. Kalum, unë jam këtu për të stërvitur, jo për të garuar. Refuzoj sfidën tënde. Djali i Herkulit, unë jam më i lartë se ai. Por fal babai të fuqishëm, ai trashëgoi automatikisht gjithçka. Nuk është e drejtë. Të shohim se për sa kohë mund të vrapësh. Unë patjetër do t'i tregoj të gjithëve sa i pa aftje. Ashtu është. Kjo është mënyra më e thjeshtë për ta detyruar atë të pranoj sfidën, se nuk e mendova më parë.
Më falni që ndërpres, por me qënë se Eison Frikacak refuzoi në një duel, mendoj se kjo motër e bukur me kënajsi do të bëj kundërshtarja ime në vend të ti, apo jo? Qëfar po i bën motërësime, Kalum? Unë do t'i them babai tim. Apo ky vllat dëshiron të jetë kundërshtarim? Nuk ka nevoj t'i tregosh babajt. Kalum, lëri rati Lean dhe Klonusin. Nëse ti vendos t'i ikesh, atëhere unë do të vazhdoj t'i shqetsoj ata. Kalum, u përpoqja t'i jemi duruar, por tani nuk mund të qëndroj pranë dhe të shikoj se si ngacmon motrën dhe vllain tim. E pranoj duelin me ty. Djali mirë, ne do të garojmë në një duel. Dueli do të vazhdoj derisa ti ose unë nuk do të turoj dot dhe të dorëzohemi. Ti e i dobet, a është kjo gjithçka që mund të bësh? Ngriu dhe vazhdo, nuk kemi mbaruar akoma. Elson, lufto, hajde ngriu. E kuptoj që ke edhe një pikë të fortë, e cila është shumë e mirë në marrjen e goditjeve. Sigur talenti tënd ishte aq i mirë sa dhe ai. Dorzo Wilson, e pranojnë të gjithë. Unë jam 100 herë më fort se ti. Ti je thjesht një paaft i kot, i fshehur në hijen e një babai të fuqishëm. Atëherë do të të fal, nuk do të godas më. Kur nuk dorzohem. Kokë fort, nëse je kaq kokë fort, me kënaqësi do të jap një raund tjetër. Tani, nuk mund të ngrihesh më. Oh jo, duhet të ndihmoj Elsonin. Prit, Elson nuk po shtet aq kollaj. Shiko. Ti je kokë fort si një dem. Në kohët e shkuara, Erkuli gjithashtu ja doli mban me këmëngulje dhe përpjekje duke bërë zoti forces. Eison i ka trashëguar këmëngulje dhe integritetin e babait të ti. Oh jo, ka marxhuar shumë energji deri tani. Po rezikoj shumë. Aftësia e veçante babait, grushti famshëm i Erkulit. Jo, e shoj që ka diçka ndryshe nga grushti i babait. Është një teknik që e kam mësuar vet. Është ndryshe nga grushti i babait. Mund ta bëj nga larg. Kjo do të quhet goditja e Eisonit. Se nuk më godite, a do të më falësh? Unë nuk jam si ti, Kalum. Të përdorësh forcë për të ngacmuar të dopti nuk është burërore. Nuk ka kuptim të gjykosh një person nga forca e ti. Rezulton se nuk është aq i paaft sa mendova. Eison adhuron forcën dhe ka praktikuar shumë neshtje. Tingëllon si kokë forci, por fal kësaj ai ia doli. Ti humbe. Që tani e tutje mos provoko më motrën dhe vllain tim. Herën tjetër nuk do të përmbahem. Jo sepse të kam rrahur shumë, kështu që jam i raskapitur. Herën tjetër do të kthehem. Vetëm prit dhe shiko. Unë jam mirë, jam ende mirë.